brenda janarit dhe un kam tendencë të besoj që në mes të janarit ne do të jemi në gjendje të fillojmë vaksinimin duke bërë të njëjtën gjë që bëjnë gjithë me në radhë parë mjekët dhe infermierët dhe pastaj duke ushtrirë në grupet e tjera vulnerabël, mësuesit, punonjës të policisë dhe sigurisht ata që janë më të moshuarit. Kur vjen puna për të lypur për Shqipërinë dhe për shqiptarët, më falni për modestinë, po jam njish.